Berta Kosteta, si erë në fundit, që ngërëm darkë këtu të treja, unë Kosteta dhe Klodi. Si qindra mira darka, që kur isha e vogël, shumë e vogël, kështu e kam takuar për të parë Kostetën, ishte mësusja ime, ishte mentorja ime, ishte ajo që më pa gjithë dashuri, kur unë nuk e shikoja vetën me dashuri, ishte ajo që beson të tek unë, kur unë nuk besoja të vetja. Isha një vajzë province, e vogël, edhe shumë e kompleksuar nga shkolla e mesme që vetuaja. Vija nga një qytet, vija nga Flora, ku më donin të gjithë, në një qytet ku nuk më donë dhe askush. Dhe Kosteta më deshi. Më deshi, më besoj, më bërit besoj të vetja, edhe unë nuk do eroj kur. Prandaj jam sot këtu, në shpinë e saj, një shishe verë në dorë, për ta kujtuar edhe për t'i thënë që ti je për erë gjallë, për mua dhe për ne. Sepse unë jam vetëm një thërmi e vogël e historisë së kësaj shtëpie, që është muzeu ynë i rinisë, i kujtimeve, i kohës më të bukur të jetës. Ishte një nga ato shtëpi që si në prallla, si më thon, zmadhohen dhe mund të nxën gjysmën e qytetit brenda, në kuptimin e vërtet të fjalës. Mjafton të trokisnim në derë dhe gjithmonë do hapej dera, gjithmonë do kishte një njeri, edhe nëse si ishte Kosteta, si ishte babai ose mamaja, do ishte një njeri tjetër që do të priste aty. Me Kostetën kam një vepër një jetë, rreth anë të jetës kanë qenë tillë që ne jemi komshi. Pastaj kemi bërë të njëjtën në shkollë. Pastaj kemi qenë natyra shumë afër njëra tjetrës, kështu që është një rreth 45 vjeçare misia që unë kam pasur me Kostetën. Kostetën e kam njohur që 15 vjeç në plazh në Pogradec. Kosteta është 5 vjet më madhe se unë. Dhe që në momentin e parë që e njohat po tani e realizoi. Atëre ishte si një diell që u bashkua me diellin tim, me të mirën time. Dhe unë tani kuptoj që sa po kam njohur Kostetën, sa po u futa në rrezën e saj, i besova Kostetës pjesën time më të mirë, pjesën time divina. Kosteta ishte si një rreze dielli në ato ditët e ftohta të dimrit ose të pranverës apo fillon të ngrohet koha kur secili gjen një hapësirë ku ka një rreze dielli dhe ngrohet dhe oh, sa mirë. Kosteta ishte realisht ajo rreze dielli që na ka ngrohur. Një ditë ime motër që përmbaronte gjimnazin Petronini vjen dhe thot që ishte e shokuar pozitivisht nga se sa po i kishte ardhur një mësuse zëvëndësuse shumë e veçantë me një ngrohtësi të çuditshme dhe qasje totalisht anortodokse dhe ajo që kishte ndodhur në klasë ishte e papërsëritshme dhe në fund tha Adi ti duhet ta njohësh atë. Nuk kaloi shumë kohë dhe Kosteta i kishte thënë që edhe unë kam qef ta njoh Adin sepse gëdi Tirana re, ne jetonim tek Petronini Luarasi, ajo e kishte shpinë tek Mislim Shyri, kështu që u takuam, ishte nga ato takime të Tiranës asaj kohe, të fillim të viteve 90, që në anglisht quen hit off, kur ti duket sikur ke qenë gjithë jetën miq, duket sikur i di njëri tjetrit gjithçka, duket sikur ti vazhdon një miqësi e cila ka ekzistuar për një arsye çfarëdo metafizike, nuk është vendosur në timeline. Kështu ka ndodhur takimi im i parë me Kozi Noti. Kam të fotografuar një buzëqeshje të madhe, një buzëqeshje aq e madhe sa kishte edhe portretin. Jemi njohur shumë të në moshën që kam, më takon të them shumë të vogla, por praktikisht në vit të parë në fakultet, kur unë studioja për gjuhë dhe qytetërim frëngë dhe Kosteta erdhi për ju bashkuar grupit të studentëve të rinj që sapo hapën degën për gjuhë dhe qytetërim italian.
Dhe në fakt ishim pjesë të një grupi që u lidhëm shumë shpejt, edhe ku Kozeta kishte një rol të jashtëzakonshëm që me një fjalë mund thuhet ishte shpirti i grupit. Kur kam hyrë në moshën 18 vjeç në jetën e Kozetës, aty ka patur plot njerëz që mua më kanë pritur. Po si të thua, është një koshere me blet, ku mbretëresha ishte Kozeta dhe bleta ishim ne të tjerët. Dhe unë u bëra një blet tjetër. Pastaj nga ajo moshë deri në moshën 54 vjeç që Kozeta ka shkuar në një planet tjetër, vazhdon atë udhëtimin e saj. Bletët vetëm janë shtuar. Njohja ime me Kozetën fillon në vitin 1984, kur unë embrova si pedagoge në fakultetin e gjuhëve tuaja dhe më ngarkuan që të isha si pedagoge kujdestare për një grup të italishtes, pjesë e cilit ishte dhe Kozeta. Dhe më vonë shkuam në aksion në Lukov, se atëherë ishte pjesë e kurikulës, dhe unë mbaj mund Kozetën si një vajzë me një buzëqeshje të ëmbël, e cila ishte gatshme t'ia dhuronte kujdo, me një fytyrë që rrezatonte mirësi dhe një tip social. Kujtoj me shumë mallë, me shumë respekt dhe nostalgji gjithkohon me Kozetën. Mbaj mund ku unë jam kthyer në Shqipëri në vitin 2003, edhe sigurisht që ne ishim pak çapkën dhe organizonin proteste nga më të ndryshme. Nuk ishte shumë e udhës që ti të asociohej me dikë që proteston edhe do të trazoj establishmentin. Kozi ishte një nga ato motrat e mëdhaja të para që thoshte bravo, kjo jep shpresë, kjo sjell energji të mirë në qytet, edhe nga ata njerëzit me atë stofin, me atë jeansin urban që e kupton që debati na bën më të mirë, që ndonjëherë kërleshja e ideve na purifikon. Kozet e kujtoj kaq shumë, se mendoj se nuk na mjofton kosot të u shpegoj gjithë kujtime 25 vjeçare. Një vajzë veçantë, një njëri me zemrë mape, me shpirë shumë i pastër, me buzëqeshje Kozi, bëjsh relaks absolut. Me fjalet e Kozi, kecojsh, ajo e ditë të do njerëzit. Kozeta ka qenë motër për mu, edhe unë kam qenë vllau i saj, sërtarisht. Edhe neve nuk nga ka boni nonë, po motër e vllau kemi qenë gjithmonë. Njohja me Kozetën ka qenë rreth viteve 92. Në atë periudhë unë kam qenë në klasët e 4-të, e shfrytëzonin para ditën duke lozur afër shkollës mes me gjuhet tuaja ku Kozeta jepte mësim. Dhe duke zhvilluar një orë mësimi, unë hipi në dritare, fillova të ndigjoja diçka që më vrau veshin muzikë italiane, dhe që atëherë jemi bërë miq me Kozetën, në takonin për ditë. Kozeta filloi mësuesin e gjuhës italiane, profesionin e adhuronte, kërkonte për vetes të jepte maksimum e mbrenda mureve të klasës, por edhe kjo nuk i mjaftonte. Inkurajonte pasione, dëshirat e nxënësve dhe ata gjenin mbështetje tek mësuese Kozeta. Kozetën i kam njohur në vitin 97, në shtator të 97-s, kur u regjistrova për gjuhën italiane tek shkolla e mesme gjuhëve tuaja, shkolla gjuhësore në atë kohë si Vokshi. Dhe momenti kur e kam parë Kozetën, mbaj mend kam qenë bashkë me mamën time, dhe pam këtë zonjën që ishte veshur një fustan gjithë ngjyra, që kishte flokë të shkurtra, bjonde, me disa fije, blu në jeshile, dhe më thotë mamaja, çfarë fati, zysha që nga italiane, me siguri. Në fakt, zysha nuk ishte italiane, ishte shqiptare 24 karatëshe, shumë prenare për në shtetësinë e saj, por ishte vërtet një fat shumë i madh për mua, për gjithë klasën që kishim Kozetën, mësuesën tonë të italishtes. Po ajo ka një ca titu njërzor, që pak që një njërzore themun në globë, mund t'i kënë merituar si që meriton Kozeta, dërsa po t'a shikojmë në Shqipëri,
ka qenë ndër ato kometat e bukura që kalon të themi qiellin e shoqërisë shqiptare, ku ajo ka shkëlqyer, ndërsa ne e kemi admiruar. Dhe në një farë mënyre kemi marrë dritë nga dritë e saj. Kozeta ishte ndryshe nga të gjithë të tjerët. Ishte raporti njohjes familjar, sepse pozicioni shtëpisë së saj shumë afër shpisime, i njohjes së prindërve dhe një raporti të një njeriu që Lali, se kjo ishte shpreha e saj, ajo ishte kudo ndodhura. Ishte kudo ndodhur në gëzimin që shfaqte, ishte një njeri i rritur me shumë dashuri nga ty prindër të mrekullushëm, ishte njeri më social që i kishte shoqëria dhe ishte edhe është njeriu që ku kemi nevoj për të medituar dhe ku kemi nevoj për të gjetur forcë, themi, Kozet, na jep një shembull. Pra në gjithë rrugtimin e jetës time, Kozeta ka qenë pjesë e jetës. Kozeta bënte atë që ishte, dhe kur je i shkëlqyer, bën çdo gjë shkëlqyer. E kam një orë edhe për shkak të fakultetit, por edhe për shkak të angazhimeve që ajo ka pasur si aktiviste e shoqërisë civile. Kozeta ka qenë një lloj ndërmjetëse shoqërore për shumë gjëra. Ishte nga njerëzit që pranonte tjetrin në mënyrë jo paraqykuese, që e pranonte siç ishte dhe kishte kureshtje të njëjtë shqiptarët nga e gjithë Shqipëria. Kozi ka qenë një natyrë shumë e hapur, shumë solare si natyrë. Kozi ka qenë gjithmonë me predispozuar për të parë gjërat në një sy shumë optimist. Ka qenë një natyrë që edhe për dikush po ishte në vështirësi, do t'i dilte gjithmonë në krah, do t'i dhe shumë e gjendshme. Ndoshta deri në altruizm në njërë nga në saj, që me kalimin e viteve unë, si njëri që kam qenë për saj, edhe i thoja që e te prondo, më thëmë, do t'ishtë qik pak, më, pak sa më racionale, po ato që e shuaj në djente, e shuaj bënte, nuk është se më ka marrë në njërë në konsiderat të gjithë. Kishte një karakteristik, sepse kishte një lloj solidariteti në analizën, në mendim. Do me thënë, ne i qaseshim në për këto drekat, në darkat, në mbrëmjet e vona, duke ndonjë në shkallët e universitetit, me nga një gotë shnapël në dorë, se nuk gjënde kalvadosi për të imituar harkun e triumfit të Gjoanës dhe Ravikut, po diskutimi bëj për të gjitha ngjarjet, për çduam të jemi, çduam të arrim, çfarë na pengon, çfarë na bën të palumtur, kush jemi ne, si do t'ja dalim. Dhe Kozeta ishte një lloj elike, një lloj propeller, që në një kuptim e çonte gjithë të energji analitike, eksistenciale, drejt një zone në të cilën ajo bëj shumë interesante në diskutim. Të përte, nuk ishte boshe gjithë kjo atmosferë, nuk ishte frivoloze, nuk ishte pa kuptimit, nuk ishte kotë. Ajo të gjithve në shërbeu dhe Kozeta Noti kishte veçorin akute për të qenë në qendër. Nuk je në qendër sepse dëshiron të jesh në qendër. Pra nuk ishte egoizëm aty. Ajo ishte aty si një priftëresh, do të thënë ishte në shërbim, por duke bërë ajo zhurmën, duke e bërë ajo menaxhimin. Hajde ti, qëndro me këtë. Do t'i gjendemi aty se nuk është mirë. Një lloj multidimensionaliteti, nëse mund ta them, sepse ishte dhe mësuesja që e donin gjithë nxënësit dhe pedagogja që e donin gjithë studentët dhe një guid turistike fantastike që e shihje nga një cep i Shqipërisë në tjetrin dhe ku befas të dilte përballë me një grup turistësh të cilët në shprehjen e tyre nuk arrija ta kuptoja se më ndodhte shpesh ky lloj takimi i papritur nëse adhuronin më shumë Shqipërinë apo ishin të entuziazmuar dhe të frymëzuar nga mënyra se si Kozeta ja u jepte atyre Shqipërinë. Dhe unë këtu prapë vi tek shpirti i Kozetës, që gjithçka që kishte e jepte, ajo të jepte vërtet çdo gjë. Ka pas një shpirt shumë gjanë, bamirësie, që në shpesh herë i kam thënë ti e Nën Tereza, e llojit tënë,
në Tiranë. Likun 223 familje ka ndihmuar gjatë luftës në Kosovë. Prej Çerretit, Sadiun, deri në Elbasan. Do thotë ka e ka shtrirë dorën e vet aty ku ka pas mundësi, secilës familje më ia krijuar një vend strehim, një ushqim, një siguri, një gjë. Ndër këta është edhe familja ime. Ata kanë pas fatin me unë njoftë në Kozetën, edhe ajo që është e veçantë në një kohë lufte kur kanë qenë gjithë të larguar prej shtëpive të tyre, përfshi familjen time, Kozeta ka gjetë mundësinë që Aleksandër Gjoka marrë në familjen tonë, me këndu, me i marrë motrat, me dalë, me shëtit, Redon Makashi. Më kujtohet në atë kohë ka qenë Top Albania Radio, edhe dy motrat kanë qenë të regjistruar në shkollë të muzikës, pashtu nga Kozeta. Edhe ato kanë këndu me Bëkin Lakon, i kanë bërë 2-3 kongë bashkë me ta. I ka inkorporu në shoqatat ndryshme, një për tyre ka qenë shoqatat së Kërbeu, këtu në Tiranë. Ka pas një jetë që rrallë kush mundet me jetu, ma dje edhe në damë të gjepit vetë. Nga që të shuron të Shqiprin, ja u bënte të bukur italianëve që ata ta derdhnin sa më shumë atë thesin e bamirësisë në Shqipëri. Dhe besoj se ka bërë më shumë se kryeministrat e kohës në këtë aspekt. Mua më ka njohur që fëmi dhe jam më ka rritur, e kam pasi motër të madhe, pavarësisht se unë kam një motër. Njerëz të shtëpisë ose vllai im thot gjithmonë e erdhi mami dytë yllit, kur e pyesin që kush është ajo që ylli shoqërohet shumë. Dhe nga ajo periudhë që unë e kam njohur, ka filluar të më mësonte italishtën, gjë që na lidhte akoma edhe më shumë me shumë fëmijë të tjerë, kuptohet. Kishte dëshirë që të krijonte lidhje miqësira dhe ta përhapte atë gjuhën që ajo e kishte shumë qef që ta mësonin e tjerët, miqtë e saj që mbante rreth vetes. Ka qenë një shembull i përkryer i një personi që ban mirë, jeton varfën, po të njëjtën kohë ka një pasuri shpirtërore që nuk ka asnjë njeri në botë që ka mundësi me nxon. Ka pas ato shprehje të veta, hajt të lali. Në moment ishte të punu në doktoraturë. Dhe unë prej Kosovës, thot, a shumë mirë që erdhe, askush nuk e di që jam Tiranë. Thot se jam mbyllë në banesën time dhe po punoj në doktoraturë. Dhe kemi qëndru dhe i ka ora 3:30 në mëngjesit. Edhe i thash Kozetën, në tash së mundë, ma jam ljotë. Tash është ka laj, këtë pjesën kryesore e krejë, onës për vinesa e krejë si du vetë, e kam shumë të letë. Edhe di që ka punu edhe një orë, diqka, tha, unë e dërzova, prej sa të mund është ma uru do këtë shkenze. Nga ana profesionale, Kozeta ka qenë një njeri që ka një ndikim shumë të madh në zhvillimin e arsimit shqiptar, dhe unë do doja të thosha që Kozeta është nga të parët shqiptar, por që për shkak të formimit të saj në Itali, por për gjithë formimin e saj që mori gjatë tyre viteve në vende ndryshme evropiane, ndikoi në zhvillimin dhe ndryshimin e kurrikulës në sistemin parauniversitar në Shqipëri. Si mësimdhënëse, besoj se Kozeta ka lënë gjurmën e saj në formimin e shumë të rinjve shqiptar, pasi njeriu mund të njohurit mund t'i humbasë gjatë viteve, mund të filloj memoria t'i largoj, por njeriu nuk harron kur ndjesinë, mënyrën se si tjetri ka bërë të ndihet. E besoj se Kozeta i ka bërë nxënësit e saj, studentët e saj të nxihen jashtëzakonisht mirë dhe të kuptojnë ç'është mësimdhënia, pikërisht nëpërmjet artit të komunikimit të Kozetës. Kozeta krijoi qendrën e parë dhe krijoi të gjithë rrafët e trajnimit të mësuesve në kuadër të certifikimit të mësuesve në BN. Në të gjithë aktivitetet që ka bërë Kozeta kam qenë prezente, në gjithçka që ajo bëri pastaj për të futur IPAS-in, që ishte një nga programet e tjera në drejtim të standardit të asaj që themi sot, Shqipëria e teknologjisë, si gjithmonë Kozeta ka qenë avangardën e saj, ajo nuk mungon të dot vetëm këtu.
ora italishtes, nuk ishte ora e gjuhës italiane, ishte ora e filozofisë, ishte ora ku diskutohej për gjithçka, ishte ora ku ne mësonim për jetën. Ishte realisht roli vërtet i shkollës shqiptare dhe i mësuesit shqiptar që të edukon. Kozeta si drejtuese e Qendrës Evropiane për Shkollën dhe Shoqërinë. Është nga njerëzit e parë në Shqipëri që ka ideuar dhe drejtuar projekte për riadhësimin e shqiptarëve, për integrimin e tyre në shoqërinë shqiptare nëpërmjet kurseve të formimit. Por Kozeta është përpjekur që rinisë shqiptare t'i jap dimensionin evropian, qytetarinë evropiane dhe ka bërë atë në shumë mënyra. Nëpërmjet projekteve për rritjen e zërit të rinisë në shoqërinë shqiptare, projektin Allogarisni edhe ne. Por sidomos një nga projektet më të jashtëzakonshme që ajo ka organizuar ka qenë projekti Mirëmëngjes Evropë, ku 9 maj për shumë vite me radhë ka qenë 9 maj Kozetës në Pallatin e Kongreseve në sheshin Nën Tereza. Ajo marr babi e ve sjell në tërë Itali, ai dimë ka thënë ne, unë jam lumtur, jo vetëm se e pa shumë qytetet në Itali, afroj me kulturë, me traditë, po shikoj sa shumë i ka vajzë ime. Këte pësuri për një baba. Ajo ishte edhe të aktivitetet e saj, ajo ishte përkëndruar në marrëveshjet kulturore midis Shqipërisë dhe Italisë. Unë nuk harroj kur kemi qenë në port të Palermo, erdhi me një grup italian. E ve darkën ullëm atje, e ve kënduën ata këngët italiane. Ajo ishte një ambasador kulturës. E kulturës shqiptare në Itali. E ve njerës të tjilë duhet të vlerësojnë, se ata janë më shumë se një ambasador. Ndikur Tirana në 4-5 diskoteka ka pas, ishin pjesë aktiviteteve kulturore, teatrit, këtyre diskove që ka qenë atë kohë, pastaj nga 96 e këtij ka qenë Instituti Italian i Kulturës, e cila Kozeta ka qenë përfshirë dhe krijoheshin aktivitete të ndryshme, ishte java e kulturës italiane dhe shkonim nëpër këto koncerte, kinemare, filma që mund të kishte, nëpër shfaqje ndryshme. Në çdo aktivitet që mund bëhesh në Tiranë, Kozeta ka qenë e pranishme. Pareva impossibile che non fosse un'italiana perché aveva un accento talmente perfetto, aveva una proprietà di linguaggio, aveva un modo di esprimersi così perfettamente italiano per cui poteva benissimo essere scambiata per una italiana doc. Ne ishim në mëngjes para dite në shkollë, në mësim, më pas ne transferoheshim pas dite në teatr, në kinema, në çdo aktivitet kulturor, biseda rreth filmave, rreth librave, megjithse ne qëndronim deri në darkë vonë në aktivitete të ndryshme kur ishim, takoheshim të nesërme në mëngjes, Kozeta zërëse nuk na njifta. Na kërkonte me përpikmëri detyrat, poezitë përmendësh, aq sa në një moment caktuar ne nuk guxonim t'i thonim, po prit se nuk kisha kohë ta mësoja se dje ishim bashkë deri në orën 10. Me aftësinë për të folur, kemi lindur të gjithë. Por ajo u ushqye dhe u kultivua nga dy prindër model, me vullnetin, dëshirën. Ajo bëri të mundur që kjo potencë natyrore e trurit të shëndrohej për kozin në një mjet të përkryer, të shprejjes, të mendimit dhe të komunikimit. Edhe vlerësoj shumë ka qenë nga të parat që më dha një dorë dhe më ndihmoi qoftë duke folur publikisht, që këta çuna dhe goca që protestojnë fëmijë nuk janë armiqtë e shtetit dhe të Shqipërisë, ta thjesht duan të trazojnë një ujë që është ndenjur prej kozhe që meriton të ketë debat për çështje shumë të rëndësishme. Edhe kam kujtuar gjithmonë si një aktiviste të pa lodhë, pa interes, unë di që shumë njerëz profilizohen jetë publike, sidomos kur afrohen zgjedhjet, sepse duan që të spikaten, duan që të jenë pjesë le të themi një vlerësimi, këshillat bashkiake, parlamenti, ndërkohë që Kozi ka pas gjithmonë një angazhim shumë gjenuin, të diku që e bën sepse e konsideron detyrë qytetare të angazhohet, jo diku që pretendon një shpërblim apo vlerësim nga X parti ose X pjesë e establishmentit. Kozeta nuk ka bërë gjëra për shpërblim asnjëherë.
Cozeta i ka bërë gjërat që ka të ndjerë. Cozeta vendosi që të ndërtonte një institucion që quhej institucioni Çezës dhe kur ishte para që vendosi që të bënte disa politika në drejtim të integrimit të Shqipërisë në BE. Dhe mund të them që ishte formatorja e parë që krijoi modelin e integrimit për të bërë trajnimin dhe edukimin e të rinjve dhe të mësuesve. Cozeta çfarë projekte në shkollë jepte ndriçim, shkëlqim, ai që je atë bën. Kështu që Cozeta ajo që ishte, atë bëri, prandaj dhe ka të çdo njeri që takoi dhe çdo punë që bëri la shkëlqimin, la memorien, la modelin, la atë që ishte. Në krahasuar me Cozetën, Chiara Ferragni do t'i duhet të vi turp gjatë. Apo në një kokboshe të momentit që mendojnë që influencojnë popullin. Cozeta Noti me fuqinë e madhe të dashurisë, të finesës së mendimit, të shoqërisë së pakushte, të devocionit të pakushtëzuar, kishte një influencë të jashtëzakonshme me rrath koaksial, si më thënë 5 të parët, pastaj 50 të dytët, pastaj 500 të tretët, pastaj 50.000 të shtatët, në këtë Tiranë të madhe që qarkullonte në mënyrë tumultuoze, duke takuar njerëz të çuditshëm me probleme të çuditshme, të gjithë bashkë në qendër kishin Cozeta Noti. Të interpretimit. Me Cozetën janë futur për herë të parë në kabinën e interpretimit dhe duhet të them se pasikjes Cozetës e pata shumë të vështirë ti rikthehesha kabinës, aq sa kam refuzuar çdo përkthim në vendet ku kam qenë me Cozetën. Nuk kam patur më guxim të rikthehesha në të njëjtat vende që kam qenë me të. Përpiqej shumë gjatë jetës që të më drejtonte, por secili ka kohën e vet. Dhe çfarë na ndodhin nga ato që janë të vërteta dhe për mua ike e Cozetës është një nga ndodhit më të forta, dhimbjet më të forta që të bëhen oportunitetet më të mëdhaja. Kështu që për mua aq sa është dhimbje, aq është edhe pasuri, sepse është me mua realisht. Jo fjalë për të thënë, edhe për të është me mua, është në shpirtin tim. E ndjej që rjedh kudo, e ndjej që në çdo moment del edhe më thotë: "O, mos u shqetësoj, Lal, edhe është buzëqeshja e saj, ku do të më thonë, ma bën të letë. Mjafton që të kujtoj atë dhe ma bën të letë." Një trajnere e jetës, e rallë dhe unike. Me të, bota ishte më e mirë dhe më e bukur. Unë që të më nga menduar se Cozeta do jetonte shumë gjatë, kishte një vitalitet të jashtëzakonshëm, kishte një mënyrë të jetuarit dhe një mendësi të ndryshe krejtësisht nga tjerët. Dhe mendoja që do të ishte ndoshta personi fundit ndër gjithë shoqërinë që do të jetonte, ne bënim shpesh aka dhe i thoshim që ti do na vësh përpara në gjithë, po ti në momentin që ne s'do jemi, ti do jesh diku tjetër duke shoqëruar të huaj, duke u treguar Shqipërinë. Ishte një guj turistike shumë e kërkuar, këtë kam të provuar dhe vetë, në një rrethan që kam pasur në Itali, që në udhtim që kemi bërë bashkë me ti, me Bi dhe me të, sa të madhe është që kishte ardhur Cozeta, ajo zonja që ishte në Pisa, la çdo gjë dhe me insistim që të takonin, naftojnë shtëpinë të familjarët e vetë, edhe të regonte momente që kishte kaluar me Cozetën që ishin të parrushme për të, sepse thoshte nuk ka bërë vakina asë një vënd të botës, me gjithë se ishte një shef e agjensie, për me Cozetën kishte pasur momente shumë të këzushme. Do t'i tregon të gjithmonë, deri të ndoshta ambjente kisha të lëna pak mbas dore, po që ajo do t'i tregon të lashtësin, vlerat që ato kishin, që mund të ishin të lidhur me filan drejtues apo me filan perandor. Kur fliste për Kosovën, ishte i njëta gjë. Nuk thoshte kur Kosovar, thoshte gjithmonë shqiptarët e Kosovës, dhe miqtë e saj dhe në Kosovë janë të shumë. Dhe nuk ishte nga ato persona që kishte, si me thënë, përfituar nga kjo gjë, për kundrazi.
Kur pas 25 vjeç, ka ikur, edhe unë kuptova se do më shumë si ka menduar, se se ka një fënje, kur humbesh diçka, kuptojsh çmim, edhe vlerë këtë humbje. Do më thonë, me Kozetën unë zbuloja kush isha, dhe shpresoj dhe ajo ndjehej së fundi, bile në majnë e fundi më thoshe, Lali, po që e bërë zgjuar ti, ma ke marrë mua, Lali. Po që t'kam su mirë, Lali. Dhe jam e lumë tërnë që ose është kësho. Ishte një gjë që unë ende nuk e besoj, miqtë të përbashkët të cilët, se në fakt miqtë ishin familja e saj. Familja e saj e madhe, ajo i humbi prindrit shumë herët, dhe ajo kishte gjithmonë një familje që vetëm pasuroi, që ishin gjithmonë miqtë. Dhe unë ende nuk e besoj, sepse ajo e donte jashtëzakonisht shumë jetën. Unë rrallë kam takuar në jetën time njerëz që ta gëzojnë aq shumë jetën edhe në momentet më të vështira. Domethënë, Kozeta Noti patyshim është sinonimi i gëzimit për jetën. Aq sa ndoshta edhe për njerëzit që e njohin, po të cilët mbase nuk besojnë në Zot, ka një mundësi për të thënë që me siguri jeta e përtejme duhet të ekzistojë, se është e pamundur që morti ta marrë Kozetën përgjithmonë. Ajo me siguri diku tjetër gëzon një grup tjetër njerëzish me atë forcë të jashtëzakonshme dhe besim që kishte ke jeta. Kozi ishte një vajzë shumë inteligente, me një shpirt shumë të gjerë. Kështë më ka bërë përshtypje kjo në fenim fare, se në përgjithësi njerëzit janë me halët e tyre përditshme, janë më të kufizuar. Por ajo gjithmonë gjente kohë për secili për rreth. Pavarësisht kush është mik, armik, apo është me bindje politike të tillë si që ka ajo apo tjerët, ajo nuk interesonte. Ajo është një i dërguar i Zotit, mund të them, për ata që besojnë. Mirësi e saj, edhe dashuria e saj, ishin të papërsëritshme. Ajo gëzoi vetëm në faktin që të na bashkonte, pasi secili, kur mund ishim të avolim 3, 4, 5, si ishte Rethana, vazhdonte me biseda e veta, me diskutonin gjëra të ndryshme, po Kozeta më gëzonte fakti që janë gjithë bashkë dhe këlloj një moment të gëzuar. Ajo krijoi një familje alternative unike të papërsëritshme dhe i krijoi atyre njerëzve një kënaqësi të madhe dhe me largimin e saj. Trauma më e madhe atyre njerëzve ishte pikrisht mos funksionimi i kësaj familje. Dhe unë thoja që njerëzit e humbën stresin e tyre. E takohe Kozetën në rrugë dhe të merte me vete dhe të përfshinte në një grup, në një prej atyre grupeve isha unë, dhe vinin me këtë shtëpi dhe ishin të lumtur, si që ishin shumë grupe tjera më pas. E vërteta është, në kohën e studimeve në universitet kemi qenë shumë të afërta. Pra ishte një grup që takohej çdo ditë, që organizoheshim çdo ditë dhe brenda limiteve të kohës të asaj kohe, që flasim para viteve 90, çdo çast që mund të kalonim bashkë dhe çdo organizim merrte një vlerë të jashtëzakonshme që sot mbase nuk mund të perceptohet. Kështu që intensiteti i marrëdhënieve ishte shumë i madh dhe Kozeta ishte njeriu që shpirtin e kishte si një lloj strumbullari të grupit, buzëqeshjen e kishte si një lloj drite që na ndriçonte të gjithëve. Vinte dera dhe unë shikja tek syri Kozetën vetëm dhe po thuaj gjithmonë e dija që mbasi të thoja mirë se erdhe, ajo do shihte nga shkallët dhe deri poshtë në katin e parë vinin gjithmonë 20 vetë të cilët nuk i njihja. Dhe kërciste një hata e madhe e pirjes konjakeve, të bërjes bisedave nga më të çuditshmet, të vallëzimet, qefet, debatet sociale, psikologjike, për të ardhmen, për të kaluarën.
kjo ndodhte në shpintime në mënyrë të vazhdueshme. Derisa në fund i vura një embargo dhe i dhash kozë. Në qoftë se ti vjen vetëm, jemi okay. Në qoftë se ti vjen me 20 veta, nuk do të hap më derën. Por ajo nuk mërzitej kur, sepse Kozi ishte një influencer, por pa electronic media, pa social media. Një nga gjërat e mrekullueshme që kishte Kozeta, ishte që me të mund të takohesh sot, edhe pas 10 vjetësh, edhe kur takohesh pas 10 vjetësh, të dukej sikur sapo ishe ndarë me të. Nuk ishte fare ndryshim. Do me thënë ne ishim gjithmonë shoqe si ditën e parë dhe ditën e fundit. Merte në telefon në darkë, mbasi vinte nga aeroporti dhe të thoshte Lali, do vish sonte. I thoja, o Kozi, po ku t'ale në nën të qyshin, ku t'ale dhe Arin? Dhe em thoshte, Lali, do t'a marru në Arin, Arin ish bashorti im. Shpeshere i merte Arin dhe i thoshte, tani, e dua në orën këtu. Kuptoj, kur thuaj fjala e dua këtu, do të thot që darkat filloni në ora nën të darkës dhe përfundoni në ora një të darkës. Pa aty flitej nga të gjitha gjuhët, pa aty këndohej pa fund, po aty darkohej bukur. Aty ishte një energji që unë vetëm në vendet e mira, të besimeve të mira, mund ta gjeja këtë energji. Sepse ashtu kishte ardhur në këtë botë. Ishte misioni dhe fatlumi kush e takoi në jetë dhe mori nga diviniteti saj, mori. Nuk ishte aq e madhe Kozeta dhe aq në tjetër nivel, sa që besoj askush arriti do t'i jepte në këmbim të njëjtën vlerë. Nga viti 90, kjo Shqipëria ishte cop-cop, mos më keq. Deri në momentin që iku. Shqipëria u ndihmua nga Italia. Nuk ka patur personalitet italian që ka hyrë në Shqipëri, general të kryqit kuq, punonjës, njërës të ministrisë së arsimit, njërës që i ka dhënë Shqipërisë për edukimin, njërës që kanë pas të bëjnë me Vatikanin. Të gjithë këta njërës kanë kaluar nga filtri Kozetës, kanë dashuruar Shqipërinë sepse kanë dashuruar Kozetën. Dhe unë them që një ambasador në kuptimin më të rësor të fjalës, nuk ka patur në Shqipëria dhe nuk do ketë për në 110 tjera. Kaluan vitet, unë e mbarova shkollën, pasaj shkollën e lartë, Kozeta ishte prapë aty, gjithmonë aty. Bashkollës lartë fillova punë si gazetare. Aty në katën e parë, te kjo pallat, Alianca ishte aty kur nisa punën për herë të parë. Kozeta ishte gjithmonë aty në çdo kohë, edhe kur u martova, ishte aty. Në dasmën time, edhe kur lindi Alana ishte aty dhe solli një karusel për të. I me motër, i me më, Alana, të gjithë e kujtojmë. Karuseli që kam në shpi, si kjo që ka shpi Kozeta, më kujton Alanës që ajo binte dhe domte. Ajo është një prej njerëzve që kanë ndikuar në jetën e gjithë kujt prej nesh, kanë ndikuar mënyrë të jashtëzakonshme, kanë ndikuar si askush tjetër. Kozeta donte që çdo kush nga ne të rriste Krishtin dhe jo djallin. Kështu që është aty për mua si një Krisht, si një dritë, si një divin, që më drejton tani, më drejton. Vdiq sepse mbaroi misioni i saj. Vdiq sepse ajo ishte parakoshme në shoqërinë shqiptare. Shoqëria shqiptare ka akoma shumë antagonizëm. Njerëzit në shoqërinë tonë zihen akoma me rrobat e trupit, edhe me njëri tjetrin. Ndërsa Kozeta ishte simbol i paqes së brendshme. Ajo në radhë të parë me vetën e saj, ajo me miqtë e saj, ajo ishte një si lloj, nuk dua të gaboj, por një si një lloj Jezu Krishti shoqërisë shqiptare. Qoftë se do dilje me Kozetën të ecë nga Myslimshyri dhe për shkuar në teatr, duhet vonoheshe siç vonova sot gjysmëore, sepse takon njëri takon tjetër, takon njëri takon tjetër, s'kishe kohë me ecë me bë e sapa. Dhe
nga 2010 kur un kam marr makinë, shpëtuam nga kjo pjesë, sepse lëvizëm me makinë dhe nuk rrinim rrugës, takonim njerëz të ndryshë. Një nga gjërat që më lofte ishte telefoni. E pa mundur. Atëherë thoya Kozeta, ne duhet të takojmë mbas orës 10 të darkës. Dhe duhet të rrim nga 10 deri në 2, deri në 3. Dhe fika të drejt telefonit se nuk flasim dot. Kozeta ka marrë në shtëpi një plak nga peja. E kujtaj si sot po emrin e ka marru. Kur vjen djali i saj për perëndimit, ja vjedh shtëpinë, e vjedh Kozetën, kur vjen me pa nënën e vetë dhe ik. Nuk e di sa lekë ka marrë. Po të thotë është e dhimshme një shpirt si Kozeta. Edhe unë aty e shoh momentin kur ajo nuk ndalet asnjë sekondë, ha ai vllavi jam se shkoi në vinë paret. Jeta është e rëndësishme. Unë jam e bindur që edhe pse Kozeta e qëndroi larg politikës, besoj se në zemrat e shumë njerëzve ishte deputetja Parlamentit Shqiptar në kuptimin e paraqitjes së zërit të tyre dhe ajo do kishte thyer të gjithë hersit e votimeve në Shqipëri nëse në një ditë do kishte vendosur të ishte deputete e Shqipërisë. Një njeri humanist, altruist, një njeri që shumë kulturar, me një dimension shumë kulturar. Jo vetëm për mua, por për shumë njerëz në këtë qytet, siç kam kuptuar gjatë gjithë këtyre viteve. Ishte një lloj motre e madhe, ishte një lloj mentori, ishte një lloj tifozeje e atyre që ndoshta s'kishin mbiemrin e duhur, që s'kishin njofjet e duhura, që ndoshta s'vinin fare nga Tirana, më kujtohet se si ndihmonte studentët që vinin nga rrethet, edhe është gjithmonë një humbje e madhe, ku një shpirt i bukur si Kozi nuk është aty për të bërë këtë detyrë të shenjtë publike. Por nga ana tjetër është një inkurajim për çdo që do të lërë një gjurmë, edhe kur mos jetë më të kujtohet për mirë, mjafton të përdorësi manual jetën e Kozit. Deri ditën kur ajo iku nga shtëpi. Kalendari është 17 nëntor këtu, dita kur Kozeta iku për herë të fundit në spital. Dhe pastaj nuk u kthye më kur. Po shtëpia është si atë ditë. Shtëpia e Rinison, shtëpia e Kozetës. Ishte diçka shumë e dhimbshme kur hypëm dikë në ambulancë, sepse e dije me idenë që mund të takoj prapë ose s'mund të takoj prapë. Edhe kam puthër dhe unë kam puthër në balë. Gjithmonë me idenë që do takoshe prapë, nuk në antë mëndje që s'mund takoshe. Nuk e pranonte si smundje, nuk e sfidonte, se ajo nuk mund të pranonte dot që ti do rije e mbyllur dhe ajo nuk e kuptonte dot që jeta mbas kësaj do të ishte me ca rregulla. Për arsye se zgjedhja e jetës saj ishte që ajo kishte ke secilin nga ne një familje dhe të gjithë ne quanim pjesën tonë. E dashur Kozi, më fuaj, të ka marrë mali për det, për bukurie tërë bregdet, të ka marrë mali për Portu Palermo, për Jalla, për liman dhe për Himara. Një bukurit veçantë që ky njëri që ka hikur, i mungon të gjitha. Dhe, kur hiku Kozeta, ne u gjetëm si në një rreth ku mungon të qëndra. Po ky rrethi mund të vazhdoj të mbijetoj pa qëndrën? Në fakt jo. U shpërndam, sepse ne nuk ishim miqë të njëri tjetrit. Ne ishim të gjithë miqë të Kozetës. Dikush thot në Tereza, dikush thot e shenjë, dikush thot e çuditshme, dikush thot e madhe, dikush thot e jashtëzakonshme. Unë e di që Kozeta ishte unike, ma di nuk e them do t'ishte, është, sepse nga qastin qast, në këtë shpi, më duke si kur do apet dera, do thot, a, erdhe ti, se në këtë shpi nuk hynim ne, hyn të ajo dhe në qëndën e të gjithë këtu që e prisnim, që shtë dhe presim nga herë. Intensitetin me të cilën ajo ka jetuar këto 54 vjetë, për një njëri të zakonshëm mund të përktheshin në 100, thua ti, në 200, në 300, unë nuk e di të ta them me saktësi matematikore. Për ne njerëzit normal, gati-gati e pa konceptueshme. Se si
kjo minier energie, kjo minier dashurie nuk mbaron te kur. Kozeta Noti Tirana ka patur Shqipëria dhe vet bota Kozeta Noti ka pak. Fati im i madh ishte që disa miq të përbashkët, tanët, do organizonin një darkë nga këto darkat ku secili çon diçka për të ngrënë ose për të pirë, pra kur Kozeta nuk gatuan dhe kur ajo shtron një tavolinë. Tavolinat e Kozetës kanë qenë gjithmonë plot. Dhe sikur mos ishin tavolina, njerëzit hanin dorë, por çon si ka. Shtëpia e saj ishte si një set teatri pa kohë. Ne kaluam një dark shumë të veçantë dhe ku u folën gjëra nga më të ndryshmet me një rrapullim tipike të Kozeta Notit. E të tjerëve që shoqëronin gjithmonë atë. Kështu që kur unë u largova që andej, duke si kur i kishin bërë të tëra. Ditën kur mora vesh që Kozeta ushtrua në spital, aty ndjeva sikur të më thyej zemra dhe mbaj mend që i thash mamit, Kozeta nuk do ja hedh. Nuk e di pse, po e pata atë moment. Kur jemi njëri tjetrin, edhe do më thënë ne kujtojmë gjithmonë, po të shi, kur nuk është ajo, e vitojmë dhe njëri tjetrin se të bëzit pikë rëndese, ajo pjesa e si na iku, si ka shpejt, ka shpapritur. Dhe isha jashtëzakonisht e qetë, sa që normal nuk do isha. Thoja, mos po çmendem tani, mos më ndodhi ndonjë gjë dhe po çmendem, si ka mundësi? Por aty më bëri sens, kur kam dëgjuar prindrit e saj, prindrit e mi. Të katër prindrit i kemi për cilë bashkë. Edhe ata të gjithë thojën, ju pas lënë uratën. Në momentin që ajo ikte, kuptoja që më kështë e lënë uratën. Më kështë e lënë që e të sinë. A, besoj që është këtu me mua tani. Po që nga momenti varimit, isha e bindur që shpirti Kozetës ishte aty me ne. Edhe... Dhe tani që ne po flasim, me siguri po në shikone, po bëzë qesh. Edhe kam përdorë këtë figurë dhe në varim. Thash, shikoni, ajo, po në shikoni. Dhe ndërkohë që ne flasim këto gjërat e bukura, ajo bën një gjest me dorë kështu. Aq për e fut kotë ky, sa shumë gjëra, jo, nuk ja fus as pak kotë. Dhe nuk arrit do të them aq gjëra, sa bënd ai njëri. Jam brenguas shumë në të kohën kur nuk më hapte telefonin edhe marrë thras gjysmën e shoshnisë edhe thotë Kozeta është në spital edhe nuk është në gjendje të mirë. Edhe mu kjem prej këshome edhe po kërkoj që kur mu nisë, kur më thatë më së nesë se ka ndru jetë. Edhe ajo më këthej në atë ndjerin që ndështë në momentin e fundit vlau nuk qenë ofër. Po, që kanë go, jetë është kështu. E ka përpjeza të përgjë, përpjeza. Edhe mendoj që Kozeta, për aqë jetë sa ka bo, e ka bo një jetë tjarë zakonshme. Jo të lumëtën, jo të palumëtën, po tjarë zakonshme. Unë me vdekën kam dy raste të ngjashme. Ka vdekur babai me një atak kardiak. Edhe Kozeta në edhe lajmë në telefon, që pati arrest kardiak edhe edhe më erdhi një shoqe ime që nuk arriti do të më tha në mesazh që nuk arriti do ta përballonte. Mbaj mend që jam pirë sepse nuk e pritsha, domethënë mendoj që Kozeta do ta bënte kurbën drejt minimumit, po nuk do të shkonte
në fund, do më dhe nuk ishte forcën për të quar. Unë nuk do kësha dashur të tjetoja pa Kozetën. Do kësha dashur të kisha... Ta kisha sërish në jetën time, sepse më ngojnë momentet e egzuara, momentet e trishtuara. Për rrethana e jetë, jam gjithmonë afër shtëpisë ku ka banuar Kozeta. Se e që kaloj, ndodhë që parkoj makinën ose shkoj diku tjetër dhe e shohër pas herë. Nuk detaje se është me hapur. Se mundohem të largoj mendimin se flisim për këto gjërat after death, after the life after life, se konceptin e vdekjes po thuj se e kishim eliminuar. Ajo më pyeste, unë pyesja do në ishte një bisedë vazhdueshme. Dhe tashti ajo me siguri që di më shumë se unë në këtë fush. Kështu që sa të takohemi herës tjetër, do më thot me fillë për pe, të më tregoj këtë pjesën që mungon. Do më thonë që nga i momente, mbrapa që ka ndodhur, dhe jam i bindur që do të bëjmë me shumë qef, me shumë dëshirë, edhe do argjojmë në një natë prapë, kështu duke folur nga ora 10, dhe në 3-4, pa telefona. Ta përqafoja, edhe ta ndjejmë dhe që sa shumë, e kam dashur të sa shumë. Është në mua, tani përqafoj vetën, por kjo fizikalitet më mungon. Kur e shohin rrugën Kozeta Noti, kur e shohin Institutin e Gjuhës, kur e shohin parkun, kur e shohin atë tjetrin, do të thotë, momentet që i shohin i ndërlidhin me ata që ka ne të regojmë, edhe me ata që ka dikush tjetër e ka përjetu bashkëpunim me Kozeta. Kozeta, përveç që ka qenë motra jeme, ka qenë, mendoj, një yll që edhe sot e kësaj dite shndrit diku në qiell. Le të kuptojnë gjithë këtë tetarët, edhe më zëfirët nga jashtë, se këtu në Tiranë ka lindur një vajzë Kozeta Noti. Edhe të një doktor shkencë Kozeta Noti, le të mësojmë çfarë fjale dëshuri. Sepse, si kam thënë një herë, pa dëshuri nuk ekziston bota.